Transplantimi një zemër deri tek njeriu u finalizua me sukses nga kirurgët amerikan. Një qytetar amerikan është bërë personi i parë në botë që i transplantohet zemra një deri të modifikuar gjenetikisht. Doktorët thënë që gjendja shëndetësore e David Bennett është e mirë pas 3 ditësh që kreu operacionin që zgjati shtator. Transplanti u konsiderua shpresa e fundit e zotit Bennett për të shpëtuar jetën dhe nuk është akoma e qartë se janë shanset e tij afatgjate për të mbjetuar. Doktorëve të Universitetit të Qendrës Mjekësore të Marylandit ju dha një leje veçantë nga rregullatori i mjekësisë në SBA që mund ta bënin procedurën. Ky transplant organi demonstroi për herë të parë se një zemër e kafshëve e modifikuar gjenetikisht mund të funksionoj si zemra e njeriut pa refuzim të menjëhershëm të trupit, thuhet në deklarat. Spitali tha se pacienti ishte mirë 3 ditë pas operacionit dhe do të monitorohet për javët e ardhshme për të përcaktuar nëse transplanti ka dhënë përfitime shpëtimi. Unë dua të jetoj e di që është si një shpërthim në errësirë, por zgjidhja ime e fundit, theksoi pacienti një ditë para operacionit.